Rritja ekonomike në Shqipëri duket se ende nuk ka dhënë efekte tek qytetarët. Channel One bisedoi me tregtarët dhe konsumatorët, të cilët deklarojnë se vazhdojnë të kursejnë dhe të konsumojnë më pak për shkak të pamundësive financiare. Jo, zë, jo, zero është. Për mendim im është zero. Pse? Ku e shikon? Ku e shikoj? Çka? Ska? Ne s'na dhe më marë, a dritat më pakua, ujt më pakua, barna dhe i lakët e, a gjithë varë. Ja, shkivi vetë këto qmime dhe ne s'kina pëse të flasim. Rritin ekonomike ne nuk e ndjejmë fare në pensionistët. Se ndjejmë? Të gjitha, që nga dritat, nga ujë, nga ushqime, së dalin me ble asi gjo. Ne ilaçet tona i kemi lënë për gjysmë, pa marrë. Rënjën e fuqisë blerëse e konfirmojnë edhe tregtarët. Shitje zero shitje, shitje e vakët, shitje e dobë. Fuqia e blerës është shumë e pak, shumë e vakët. Tu është në ullje, çdo gjë. Nuk ka as shitje, as ja ishin rrim kot këtu. Sa pagojmë taksën edhe asgjë. Ka rën fuqia blerëse, është dobët. Në krahasim me 10. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genti Sejko deklaroi të mërkurën se parashikohet një rritje ekonomike mbi 3% dhe se janë kushtet për rritjen e pagave.